Partia Demokratike ka ndryshuar skenarin e protestave kundër qeverisë Rama Meta duke i zbritur ato në rrethe. Në tubimet e zhvilluara deri më tani në Berat, Vlorë dhe Elbasan, ka munguar kryetari demokrat Lulzim Pasha, ndërsa burime pranë Partisë Demokratike pohojnë për Report TV. Se kjo ka qenë një zgjedhje vetë Pashës që t'ua lënë në dorë degëve lokale organizimin e protestave jashtë kryeqytetit. Por ky vendim i kryedemokratit Lulzim Pasha duket se ka ndikuar në pjesëmarrjen e protestuesve. Ndryshe nga protestat 80-orit në Tiranë, ku pjesëmarrja ishte ndër më të mëdha, tre protestat e fundit të Partisë Demokratike në rrethe kanë qenë të dobta. Edhe në Elbasan dje, ra në sy pjesëmarrja dobët e protestuesve, pavarësisht angazhimit të degës lokale për disa javësh në funksion të këtij tubimi.